Ndorhiqet zëvendës kancelari austriak Heinz Christian Strache dyshohet për përfshirjen në një skandal korrupsioni. Autoritetet amerikane lëvizin me qindra emigrantë nga Teksasi drejt San Diegos për të shqyrtuar kërkesat e tyre për azil. Shtetet e Bashkuara heqin tarifat mbi aluminin dhe çelikun e importuar nga Kanadaja dhe Meksika. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni përfaqësuesit politik të Luginës Preshevës thonë se me mohimin që u bën Serbia të drejtave të shqiptarëve, e vetmi alternativë për qytetarët e Luginës mbetet bashkimi me Kosovën. Në Shqipëri, sipas një ankete të rrjetit kombëtar për të rinj, ka një rritje të zhgënjimit prej politikës tek kjo grup moshë që lidhet me papunësinë dhe korrupsionin. Pjesa më e madhe e të rinjve pohojnë se nuk dëshirojnë të marrin pjesë në veprimtari politike dhe se janë gati të largohen nga vendi. Zëvendës kancelari i Austrisë, Heinz Christian Strache, dha sot dorëheqjen. Vendimi vjen pasi dy gazeta gjermane, Der Spiegel dhe Süddeutsche Zeitung, publikuan pamje filmike të tij tek i ofronte kontrata shtetërore një investitori të dyshuar rus në shkëmbim të mbështetjes për fushatën zgjedhore. Heinz Christian Strache tha sot se ishte viktimë e një sulmi politik, por pranoi se veprimet e tij në video ishin gabim dhe një budallallëk. Analistët politikë thonë se skandali vë në pikpyetje koalicionin qeverisës mes Partisë Lirisë me qasje kundër emigracionit të zotit Strache dhe Partisë Popullore të Qendrës Djathtë, kancelarit Sebastian Kurz. Zyrtarët e emigracionit thonë se kanë nisur të dërgojnë me qindra emigrantë nga Teksasi drejt San Diegos, Kalifornisë, ku do të shqyrtojnë kërkesat e tyre për azil. Autoritetet e imigracionit thonë se do të kryhen 3 fluturime në javë me të paktën 130 persona në bord. Sipas njoftimeve në shtyp, agjencitë e imigracionit po analizojnë gjithashtu mundësinë e dërgimit të imigrantëve të cilët nuk kanë kaluar ende në proces shqyrtimi në qytete të tjera anë mban vendit. Kjo praktikë e çuarjes së individëve dhe familjeve të tyre që nuk janë shqyrtuar ende konsiderohet një lëvizje e jashtëzakonshme për zyrtarët e imigracionit, sidomos pas incidenteve të fundit ku fëmijët e emigrantëve u ndan nga familjet e tyre në kufi dhe zyrtarët e emigracionit hasën në vështirësi për ribashkimin e tyre. Nuk dihet ende se çfarë masash mbrojtëse janë marrë për lëvizjet me mjete ajrore të emigrantëve, të cilët nuk kanë kaluar ende në proces shqyrtimi. Zyrtarët amerikanë të doganave dhe mbrojtjes kufive kanë qenë të mbingarkuar me një numër të madh emigrantësh, të cilët kërkojnë azil në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një ish oficer i CIA-s u dënua me 20 vjet burg për dhënje informacioni që lidhet me sigurinë kombëtare një agjenti të Republikës Popullore të Kinës. Vendimi ndaj 62 vjeçarit Kevin Patrick Mallory u dha të premten. Ndihmës prokurori i përgjithshëm John Demers tha se ky përfaqëson një rast me një prirje alarmuese kur Kina piketon një ish oficer të zbulimit amerikan që të tradhtojë vendin dhe kolegët e tij, siç tha ai. Dëshmitë e paraqitura në gjyqin ndaj zotit Mallory përfshinin pamje filmike të kamerave mbikëqyrëse nga një dyqan i kompanisë postare FedEx në Leesburg të Virginias. Ai shihej duke skanuar dokumente sekrete. Shtetet e Bashkuara kanë rënë dakord të heqin tarifat mbi aluminin dhe çelikun e importuar nga Kanadaja dhe Meksika. Marrëveshja e arritur mes 3 vendeve që u bë e ditur dje nga gazeta Washington Post kërkon nga qeveritë e Meksikës dhe Kanadas të marrin masa për të mos lejuar deportimin e çelikut kinez në Shtetet e Bashkuara përmes vendeve të tyre. Marrëveshja hyn në fuqi nesër dhe përgatit terrenin që Kongresi të miratojë paktin tregtar të Amerikës Veriut propozuar nga administrata Trump. Presidenti Donald Trump vendosi tarifa në marsin e vitit 2018 duke ngritur si argument shqetësimet për sigurinë kombëtare. Shtetet e Bashkuara e akuzojnë Kinën për mbingopje të tregut me çelik dhe alumin, që pat rezultuar në uljen e çmimeve globale të këtyre produkteve dhe pati sjell falimentimin e objekteve prodhuese në Shtetet e Bashkuara. Përfaqësuesit politik të Luginës së Preshevës thonë se me mohimin që u bën Serbia të drejtave të shqiptarëve, vetmi alternativë për qytetarët e Luginës mbetet bashkimi me Kosovën. Kryetari i Bujanovcit dhe Partisë për Veprim Demokratik Shaip Kamberi dhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare dhe ish kryetari i Preshevës Ragmi Mustafa ishin këtë javë për vizitë në Washington dhe diskutuan me kolegen Keita Kostreci për sfidat politike
dhe praktike me të cilat përballet Lugine. Do ta ndjekim këtë intervistë pak minuta më pas, ndërkohë do të vazhdojmë me një tjetër informacion. Në Shqipëri, rrjeti kombëtar për të rinjt zhvilloi një anketë me të rinj në të gjithë vendin dhe konstatoi një zhgënjim të rritur tek partitë politike për shkak të papunësisë dhe korrupsionit. Pjesa më e madhe e të rinjve pohojnë se nuk dëshirojnë të marrin pjesë në veprimtaritë politike të partive dhe se janë gati të largohen nga vendi. Ndiqni për më shumë korrespondentin ton, Iliriana Golli. Rrjeti kombëtar për të rinj dhe organizatat Zërit sapo kanë përmbyllur anketën Rinia në Shqipëri e vitit 2019 duke intervistuar ballë për ballë dhe me telefona qindra të rinj në 12 qarqe të vendit. Autorët e studimit pohojnë se problemi kryesor që veçojnë të rinj në përgjigjet e tyre është papunësia krahas mosbesimit të lartë ndaj partive politike. 80% të rinjve që kanë marrë pjesë në anketën Rinia në Shqipëri kanë identifikuar papunësinë si problematikën më kryesore që i shqetëson ata, të ndjekur më pas nga të ardhurat e ulta, arsimimi, korrupsioni, mosmbështetja e institucioneve për të rinj. 62% e të rinjve mendojnë që asnjë prej partive politike nuk mundet që të zgjidh problematikat e të rinjve në vend. Dhe programet e këtyre partive politike nuk i përafrohen fare zgjidhjes së problematikave të rinjve. Anketa zbuloi se mbi 50% e të rinjve shprehen se nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e radhës. Claudio Pulaha, një nga autorët e anketës, pohon se mbi 70% e të rinjve mendojnë për emigrimin dhe se janë gati të lënë vendin sapo t'i jepet mundësia për punë dhe jetë normale në një shtet tjetër. Që 50% e të rinjve shprehen që nuk janë të vendosur ose nuk duan që të shkojnë të votojnë në zgjedhje vendore. Imagjinoni 50% e të rinjve nuk kanë besim dhe nuk kanë dëshirë që të shkojnë të hedhin votën për të ndryshuar diçka për realitetin që ata i shqetësojnë. Të rinjt i shikojnë mos besues më partitë politike se mundet të sjellin një ndryshim të caktuar që ata e dëshirojnë. Që të mos shkojmë më pas në shifrat e 79% të rinjve që duan të largohen dhe kjo është një ndër arsyet se pse ata nuk duan që të shkojnë dhe të votojnë. Të rinjt janë shprehur në anketë se kanë humbur besimin te administrata e lartë si dhe tek pushteti vendor, ku mbi 80% e të anketuarve pohuan se bashkia nuk i dëgjon dhe nuk hap dyert për të shqyrtuar hallet e tyre. Rezulton se 84% e të rinjve mendojnë që partitë politike nuk janë të hapura për të konsultuar problematikat që të rinjt shqetësojnë. Dhe nëse referohemi me një shifre tjetër tepër interesante që ka dalë nga të rinjt, është që 35% e të rinjve mendojnë që partitë politike konsultohen dhe shkojnë takojnë të rinjt një herë në 4 vjet atëherë kur ka zgjedhje. Anketa në shkallë kombëtare Rinia në Shqipëri 2019 nxori se investimi për rinin vlerësohet të jetë i pamjaftueshëm për 75% të rinjve, derisa buxheti për rinin thonë ata është vetëm 0.05%, shumë herë më pak se sa minimalja. Qeveria nga ana e saj deklaron se papunësia e rinjve është në minimumin historik dhe se po zbaton strategji për shqyrtimin e problemeve të rinisë dhe mbulimin e halleve të tyre me buxhete si në gjimnaze edhe në universitete. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Këshilli i Qarkut Shkodër nderoi sot 8 martirë antikomunist nga Zagora e Malësisë Madhe, pjesa me madhe të pushkatuar në vitet e para të komunizmit për shkak të qëndresës së tyre. Përfaqësues të shoqatave të ish të burgosurve politikë dhe familjarëve të pushkatuarve thanë se gjatë 30 viteve të fundit nuk është bërë sa duhet për vlerësimin e këtyre figurave dhe gjetjen e eshtrave të tyre. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe familjarë të 8 martirëve antikomunistë të ardhur nga Shtetet e Bashkuara dhe Italia. Korrespondenti i Zërit Amerikës njofton. Nderimi që u bë sot 8 martirëve të fshatit Zagor nga Malësia Mallë, pjesa më e madhe të pushkatuar në vitet e para të regjimit komunist, është pjesë e veprimtarive kushtuar kujtesës historike të krimeve të komunizmit, organizuar nga Këshilli i Qarkut të Shkodrës, i cili u dha 8 martirëve pas vdekjes titullin qytetar nder i Qarkut. Në shënderimi për guximin, devotshmërinë dhe rezistencën e tij të vendosur heroike kundër regjimit diktatorial në mbrojtje të vlerave njerëzore dhe demokratike. Për të ndjekur veprimtarinë e sotme kishin ardhur nga Amerika dhe Italia shumë familjar të martirëve, mes të cilëve edhe djali dhe nipi i Rock Kantomarashit, të cilët jetojnë në New York. Diktatura egër ju vërsul aty në militar, me plumë, me pranga, me burgë internim. 4 veti pushkatoi i vari, 450 burg bani familja jonë. Falenderoj të gjithëve për respektin
që bat gjishit jem, Rokonti, edhe si ka thënë baba, Zoti ju bekoft ju edhe gjithë Shqipërisë. Studiusi Ndue Bazaj, autori i librit Malësia e Madhe kundër, thotë se me gjithë terrorin e egër, Malësia e Madhe nuk ju nështrua komunizmit. Nga Malësia, mbi 200 vetë të përshkatuam. Janë minimi vetë të burgosëm. E të ndërnum, plus persekucioni tjetër, shpërëndësime të tjera. Pja të regonë se Malësia e Madhe ka kënë vatër e rezistencës antikomuniste dhe nacionaliste, dhe s'kishte si në ndryshe. Për përfaqësuesit e shoqatave të ish të burgosurve politik dhe familjarve të pushkatuarve, megjithëse kanë kaluar gati 30 vite nga rrezimi i komunizmit, ende nuk është bërë sa duhet për këtë stres të vuajtur të shoqërisë shqiptare. Si është në mujtun shqiptarët të vramë në shtëpiat e veta, në duket e veta. Mos e këtë drejtën e vorrit. Si është e mujtun? Zotni, i kam shtëpiat aty, fshat tem, let vinë gazetarë, let vinë studiuesit historianë, ti shohin, janë në kam kullat të djeguna, që i kanë mush me kashtë, u kanë fuq shkepsën. Jemi të nërgjeqëm që për këto 30 vjeta bon shumë pak për këtë stres dhe për këtë faj ka politika shqiptare që nuk u kujdes si duhet. Duhet ishin mëllë të probleme me kohë. Megjithatë, pavarësisht se zani jonë për çdo ditë shkon t'ju bo më i vogël, t'ju na një ma pak, ne do t'i japim vetes. Do t'a forcojmë më tepër. Alberto Rrokmarashi thosë se malësorët, kudo ku ata jetojnë, përpiqet të ruajnë traditat dhe të ecin në rrugën e të parëve të tyre. Mas shumë vitesh, me gjitha ato përsekutime që janë bërë familjes tonë, na jena shumë krenarë sot, që edhe mas vdekjes, institucionet jo partijake, e kanë ndërua bashkë me qarkun e Shkodrës, babën tonë dhe axhën e babës, kushin e tij. Na do mundohna me çdo kusht t'i mojmë atë drejtim të jetës tyne, e kena shumë më të kollajt se ata kanë para vdekjes dhe nuk kanë pranu me u përull për me dhanë jetën, e na do të ecim përpara në rrugën e tyne në brezin tjetër që po vjen. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Në konferencën të ruajmë harmoninë ndërfetare, e cila u mbajt në Ulqin, u theksua nevoja e thellimit të kësaj tradite që përbën një aspekt pozitiv të trashëgimisë kulturore të shqiptarëve. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Ali Salaj, përgatiti materialin në vazhdim. Përfaqësuesit e komuniteteve fetare vlerësojnë harmoninë dhe bashkëjetesën fetare si një vlerë të çmuar të kombit shqiptar dhe si një shembull për të gjithë vendet tjera. Duke marrë pjesë në konferencën me temë të ruajmë harmoninë ndërfetare në Ulqin, famulitari i Kishës Ortodokse atë Nikola Petani vlerëson se toleranca fetare është një traditë e popullit shqiptar gjatë viteve dhe gjatë brezave. Unë them që është një traditë e popullit shqiptar toleranca fetare, jo vetëm që ne kemi këto vitet e fundit, por ne kemi pas traditë gjatë viteve, gjatë brezave. Edhe ne në nevojitet tani me qenë se këtë momente ne jemi ato që udhëheqëm, unë personalisht Kishën Ortodokse, ato që falit e Shkodrës, jemi që du të qojmë për para. Me për të qojmë për para ka disa regullë, ka disa kushte. Ku kushti me mirë është se secili të bëjt mirën e vetë për komunitetin e vetë, në mënyrë që besimtarit i kemi sa më afër me Zotin. Dhe në momentin që ne jemi sa më afër me Zotin, atëherë ne kemi kryer qëllimet e tyre tonë. Ndërkaq arqipeshku i Shkodrës Angelo Masafra vlerëson se bashkëjetesa fetare është jetësore dhe të jetë e rëndësishme. Unë mendoj se është një gjë jetësore, edhe sot më tepër, duke shikuar kjo lëvizje mbarë botërore, edhe duke ndjekur në paraprimu më mire Papa Francesco, i cili në kohë fundit të ka bërë këto udhëtime shumë të rëndësishme në Shtetet Arabe të Emiratet, në Marok, ku vazhdojnë, s'ka qenë në Shqipëri 2014, dhe ke bërë takimi shumë i bukur, ku vazhdojnë për të thënë se ne jemi bijtë e Zotit të gjithë. Do të mundohet që të jemi një familje,
me shumë race, me shumë fisë e kultoj, me shumë kultura, me shumë fe. Ndërsa përfaqësuesi i Meftenisë së Shkodrës, Lavdrim Hamja, jep shembullin e harmonisë të komuniteteve fetare në Shkodër. Vlerat kombëtare, vlerat fetare, patjetër që trashëgohen, duhet të kultivohen, edhe këto kultivimi tyre vjen padyshim përmes takimeve të ndryshme dhe bashkëpunimeve që i bëjmë mes komuniteteve fetare. Shkodra nuk ka dyshim që është një shembull i mirë, sepse ne po ban traditë disa vjeçare që në Shkodër 3 komunitetet fetare, komuniteti musliman, katolik dhe ortodoks, organizojmë simpoziume të përbashkëta lidhur me tema të ndryshme që interesojnë shoqërisë, për familjen, për drogën, për alkoolin, për bigjozin, për disa vese të cilat me të vërtetë po dëmtojnë shoqërinë tonë. Në këtë konferencë u theksua se modeli i mirë i harmonisë fetare përbën një aspekt pozitiv të trashëgimisë kulturore të shqiptarëve, i cili edhe sot është ndruar në një vlerë të çmuar, identifikuese për shoqërinë në përgjithësi. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej. Presidenti Donald Trump nënshkroi këtë muaj një urdhër ekzekutiv që synon forcimin e sektorit të sigurisë kibernetike që shërben si vija e parë e mbrojtjes ndaj hakerave vendas dhe të huaj. Dronët po provojnë levërdinë e tyre nëpërmjet dërgesave në rrugë ajrore, fotografimin nga lart apo edhe thjesht eksplorimit. Por duke marrë nën kontroll një dron në konferencën globale të sigurisë kibernetike në Afrikën e Jugut, 13 vjeçari Roy Paul tregoi se sa të ekspozuara ndaj sulmeve janë pajisje të lidhura në internet. Ky ninja i kibernetikës, siç e quan ai veten, shijon të qenit haker. Kam bërë hakerin që në moshën 6 apo 7 vjeçare, kur fillova të interesohesha për teknologjinë dhe të mësoja për teknikat e ndërhyrjes. Në aktivitetin organizuar nga firma e sigurisë kibernetike Kaspersky Lab, ai thotë se e pati shumë të lehtë. Fillimisht skanova për praninë e rrjeteve në këtë mjedis, pastaj kërkova për pajisjet e lidhura me rrjetin e dronit dhe e shkëputa dronin nga lidhja me përdoruesin. Pastaj u lidha vetë me dronin dhe tashmë është plotësisht nën kontrollin tim. Mund ta drejtoj në fluturim, mund të regjistroj video dhe të mbledh gjithfarë lloj të dhënash. Ky është rreziku në të ardhmen tonë të ndërlidhur përmes internetit, për shtëpitë inteligjente, makinat pa shofer, komunikimet celulare dhe dronët. Konsumatorët rrallë kushtojnë vëmendje sigurisë së pajisjeve të tyre. 93% e sulmeve ndaj pajisjeve të lidhura me internetin shfrytëzojnë fjalëkalimet e dobta. Së bashku me prindrit e tij, Roy Paul themeloi kompaninë Cyber Shaolin për të edukuar të rinjt rreth sigurisë kibernetike. Ai është ftuar të flasë në konferenca në mbar botën. Mesazhi i tij është i thjeshtë. Teknologjia vetëm do të shtohet dhe kjo do të jetë bota jonë. Le të marrim masat që tani që të jetë një botë e sigurt dhe të mos i vuajmë pasojat më vonë. Mosmarrëveshjet tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës po ndikojnë negativisht tek fermerët amerikanë. Prodhimet e sojës dhe mistrit tashmë eksportohen me tarifa më të rënda, gjë që ka rritur konkurrencën nga eksportues të tjerë. Materialin vazhdim. Jeta në ferm ka një ritëm rutinë. Tani kësaj rutine i është shtuar edhe shqetësimi i tarifave, thot fermerja Pam Johnson nga qyteti Floyd në Iowa. Sapo zgjohem bëj kafen, pastaj hap kompjuterin dhe shoh çmimet e ditës për drithrat dhe sojën. Këto kohë gjithmonë më krijohet ankth pasi çmimet kanë rënë vazhdimisht. Zonja Johnson dhe bashkëshorti i saj janë fermer prej 6 brezash. Ashtu si fermer të tjerë, sot ata ndeshen me një ndër situatat më të vështira të jetës. Po shtrëngojmë rripin. Kostot e prodhimit për mistrin dhe sojën janë rritur, ndërsa çmimi i shitjes së produktit ka rënë. Ende nuk ka garanci për mbështetjen nga Kongresi të një marrëveshjeje të re tregtare me Kanadan dhe Meksikën. Po ashtu lufta tregtare me Kinën që ka sjell rritje të ndërsjellë të tarifave i ka kthyer këto betejë politike në shqetësime afatgjata për fermerët. Me sa dëgjoj mund të duhet të presim deri në vitin 2025 para se të shohim rikthimin e fitimeve në këtë sektor, por ka mundësi të mos rikthehen fare. Dëmin mund ta ndiejë djali i çiftit Ben Johnson kur të marrë në dorë biznesin e familjes. Të gjitha bizneset bujqësore do të vuajnë. Ndjehet dallimi mes biznesit që mezi mbijeton dhe një biznesi në lulëzim.
Familja Johnson thot se po thellohet e ndeku mes fermerëve dhe pjesës tjetër të forcës punëtore amerikane, sidomos me politikat tregtare që po ndjek Washingtoni, që ata thonë se janë të dëmshme për sektorin e tyre. Ne jemi njësoj si bizneset e tjera. Fakti që po nxjerrin politika që qëllimisht e dekurajojnë tregtinë është irritues. Zhgënjehem kur shoh se termi tregti është bërë fjalë pistë për të dyja partitë. Pam Johnson thot se nuk votoi për presidentin Trump në zgjedhjet e 2016-s, si rezultat i pikpamjeve të tij për tregtinë. Ajo shprehet se vazhdon të ketë të njëjtin qëndrim. Të thuash unë jam njëri që dua tarifat, apo të thuash është lehtë të fitosh në një luftë tregtare, janë deklarata shqetësuese për mua. Ende nuk duket ndonjë zgjidhje në horizont. Në fakt gjërat po bëhen më shqetësuese, ndërkohë që afrojnë zgjedhjet e 2020-s. Pam Johnson shprehet se suksesi i biznesit familjar varet nga suksesi i politikave tregtare amerikane. Nuk dua që presidenti Trump të dështojnë në këto përpjekje. Duam që ai të ketë sukses në mënyrë që të gjithë të dalim të fituar. Djali i saj pret me padurim për një zgjidhje pozitive. Për këtë vit është mbyllur periudha më fitimprurse e shitjes së sojës, pra që tani jemi me vonesë. Ndoshta nuk është kurrë vonë, por sa më parë të zgjidhet, aq më mirë. Ndërkohë që vazhdojnë negociatat, administrata Trump thot se po punon për të hartuar një program ndihmash për fermerët që janë dëmtuar nga përplasjet tregtare. Avenger Endgame shënon kulmin e filmave me superheroj të studios Marvel, që nga filmi i parë i këtij zhanri Iron Man, që doli në vitin 2008. Kritikët e kanë përshëndetur filmin 3 orësh si një super spektakël me një përfundim të përshtatshëm të serisë Avengers. Korrespondentja e Zërit Amerikës, Penelope Polu, foli me kritik të industrisë së kinematografisë. Pas një përfundimi të paqartë dramatik të filmit Avengers Infinity War, në të cilin personazhi mbizotrues galaktik redukton gjysmën e jetës së planetit në pluhur, pjesa e dytë, Avengers Endgame, është kapitulli i fundit i serisë së filmave Avengers, duke mbledhur të gjithë superherojnë të universit Marvel në një betejë finale kundër titanit plotfuqishëm. Gazetari Washington Postit, që mbulon kulturën e librave komik, thot se Avengers Endgame pritet të jetë një nga filmat më të mëdhenj. Endgame është kapitulli i fundit i diçkaje që kur nuk e kemi parë më parë, një histori e lidhur me atë të disa filmave ekskluziv gjatë një dekade. Por çfarë elementësh e bën një film të përmasave të tilla? Sipas aktorit Paul Rudd, mbi të gjitha janë personazhet. Këto personazhe janë një prototip, kanë një rezonancë emocionale dhe marrëdhëniet që kanë me njëri tjetrin janë me të vërtet gjëja kryesore që i bën këto filmat mirë. Pastaj ka një histori tregimi, thot aktori Chris Hemsworth. I think it's the darkest in some ways, the sort of wackiest in other ways. Unë mendoj se në disa mënyra ky është një nga filmat më të errët. Në thelb është një shfaqje dramatike e personazheve dramatik, në një film me kosto tepër të lartë, vizualisht mahnitës, me efekte speciale më të mira që mund të imagjinoni ndonjëherë. Visually stunning, smorgasbord, effects-driven film you could ever imagine. Një film i madh që nuk mund të jetë pa një fund të papritur, thot aktori i filmit Iron Man, Robert Downey Jr. 8 minutat e fundit filmit mund të jenë 8 minutat më të mira në të gjithë historinë e të gjithë serisë së këtyre filmave në një farë mënyre, sepse të gjithë janë të përfshirë. Pjesë e një filmi të madh është edhe kostoja e tij, thot analisti i Hollywoodit Steven Paterno. Disney, Marvel dhe Star Wars, pa anashkaluar edhe kompaninë Pixar dhe të tjerë, janë prodhues të suksesshëm filmash. Ato po gjenerojnë të ardhura prej miliarda dollarësh nga shfaqjet e tyre në kinema. Përveç kinemave, këto kompani krijojnë të ardhura edhe nga parqet dhe shfaqjet televizive të bazuara në personazhet e tyre. Kinemata në mban vendit ofruan shfaqje maraton të gjithë filmave të kompanisë Marvel, që çuan në premierën e filmit fundit, Avengers Endgame.
Nuk do të më befasonte nëse do t'i afroj të ardhurave në vlerë prej 3 miliard dollarësh. Fundi i serisë Avengers gjithashtu sinjalizon një fazë të re të studios Marvel që po prezanton superherojnë të larmishëm. Kemi Panterin e Zi, që solli miliarda dollarë në fitime. E njëjta gjë po ndodh edhe me filmin Captain Marvel. Studiot e kompanisë Marvel po përgatiten për një ansambël filmash me superherojnë asiatik. Ata e kanë kuptuar se ka një audiencë për këto lloj heronjsh. Jo vetëm një audiencë, por edhe fakti që audienca e njëjtë që po pëlqente filmat fillestar Avengers dëshiron të shoh këto lloj filmash. Don't feel better about this. Part of the journey is the end. Materiali në vazhdim na njeh me ndikimin e luftës tregtare në tregun e biçikletave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ndjekim. Do të flasim për një zhvillim nga teknologjia lidhur me teknologjinë 5G. Në një botë 5G, makinat vetë drejtohen dhe në mbledhje marrin pjesë hologramet tona, por që të arrihet ky realitet virtual nevojitet më shumë punë përgatitore dhe testim të sistemeve. Për këtë qëllim, shkencëtarët po ndërtojnë në New York një rrjet eksperimental të quajtur Cosmos. So Cosmos is a joint project of Rutgers University, Columbia and NYU. Cosmos është një projekt i përbashkët i universiteteve Rutgers, Columbia, Universiteti New Yorkut, si dhe disa partnerëve, si qyteti New Yorkut, kompania Silicon Harlem, kompania IBM e të tjera. City College and IBM. Në mbikëqyrjen e Fondacionit Kombëtar të Shkencës, Cosmos është një platformë testimi për rrjetin 5G dhe për gjeneratat e ardhshme të rrjeteve të komunikimit. The idea is that researchers. Ideja është që shkencëtarët e industrisë dhe të universiteteve mund të hyjnë në rrjet nga zyra e tyre dhe të zhvillojnë testimet nga larg. Pra, çdo ide të re që mund të kenë për rrjetin 5G apo rrjetet që do të pasojnë, ata munden t'i testojnë nëpërmjet kësaj platforme. Tipari unikal i platformës Cosmos është se do të pasqyrojë realitetin e jetës urbane. Një hapësirë prej 1.6 km² në Harlemin perëndimor do të transformohet në një qytet laborator të mbushur me antena valësh dhe pika ndërlidhëse. One of the challenges that faces 5G now. Ndër sfidat e 5G-s është se kjo teknologji po bëhet e disponueshme ndërkohë që nuk dim ende se për cilat funksione do të përdoret. Cosmos do të na ndihmojë të eksplorojmë mundësitë dhe vlerat e rrjetit 5G dhe të mësojmë se si do t'i shërbejë zgjidhjes së problemeve të newyorkesëve. Going to solve problems for all New Yorkers. Ekipi i Cosmosit ka hartuar një program fillestar që do të shërbejë studentëve dhe mësuesve. So you could literally have IBM and a high school student. Një nxënës i shkollës së mesme mund të sjellë ide të reja për komunikimin në distancë apo edhe aplikacione të reja, pra mund të kesh kompaninë IBM dhe një nxënës shkolle që janë duke eksperimentuar në të njëjtën platformë. Kjo ofron qasje dhe mundësi që nuk kanë ekzistuar më parë. Exposure that's never been done before. It's unprecedented. All of a sudden you have teachers who Tashmë kemi mësues që janë të informuar për komunikimin me valë dhe janë shndërruar në mësues më të mirë të matematikës apo shkencave. Kur platforma është vetë komuniteti, mundësitë janë të pakufizuara, ashtu siç janë rrjetet e reja të komunikimit. Ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e sotëm, unë ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.